Kryekomisari Stilian Pasho është efektivi fundit që u vënë pranga pasi akuzohet se është i përfshirë në trafikun e lëndëve narkotike. Zëri raportoi ekskluzivisht se 53 vjeçari, një prej efektivëve me hierarki më të lartë në territorinë e policisë së Korçës, 3 ditë më parë ka favorizuar një person që do kalonte 26 kg kanabis me makinën e tij drejt Greqisë. Por Pasho nuk është i vetmi. Cilët janë efektivët që krimi ka tërhequr në rrjetën e tij? Lista pasohet me 4 të tjerë, të cilët janë vënë pranga brenda këtij viti. Dritan Metaj, i shefi i komisariatit të Kurbinit, u arrestua me urdhër të SPAK si pjesë e grupit kriminal të trafikantit Gzim Çela. Metaj kryente rolin e transportuesit të antarëve kriminal. Ardit Hasanbega doli në përgjime të dosjes Metamorfoza 1. Ai u arrestua pasi rezulton se ka krijuar kushtet Bear Bayrit për atentatin ndaj Dorian Dhulit dhe Ibrahim Licit, ndërsa Olton Bistri, drejtori operacionales, emri i cilit u shfaq në të njëjtën dosje, ka ndihmuar të fshehë provat dhe gjurmët që të çonin tek vrasjet. Dedan Gjoni, shef krimesh në komisariatin numër 6, u vënë pranga në rrit të stadiumit Erol Benja, teksa futi bashkë me Erzen Breçanin, ish zëvendës drejtor në policinë e Tiranës, për të parë përballjen e kuqëzimeve me ishujt faroe. Gjoni, sipas përgjimeve të dalë nga Metamorfoza 2, akuzohet për sigurimin e kushteve për të kryer vrasje.